Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, së bashku me kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Evropiane, Viktor Tushaj, zhvilluan takime në lagjen Skënderbeg dhe në komunën Ungrej në Lezhë. Lideri i LSI-s tha se Aleanca për Shqipërinë Evropiane është në drejtimin e duhur për të vazhduar me projektet e nisura dhe për transformimin rrënjësor të Lezhës. Aleanca për Shqipërinë Evropiane është ajo aleancë e cila do të transformojë në mënyrë rrënjësore Lezhën dhe ndihen ndryshimet gjatë këtyre 18 muajve, ku dhe mbështetja për Bashkinë e Lezhës është e jashtëzakonshme dhe kemi nisur me një ritëm të ri transformimin i cili do të përfshi jo vetëm gjithë qytetin dhe periferit e ti, po do të përfshi të gjithë bashkinë e re të madhe të Lezhës. Meta foli dhe për zgjidhjen e problemit të ujit të pishëm nëpërmjet një investimi prej 13 milion eurosh, ndërsa nënvizoi se Lezhë do të bëhet një qytet shumë herë më i kërkuar nga turistët, për shkak të vlerave historike që ka dhe transformimit.